Një foshnje e pajet është zbuluar në një valigje në një banes në lagjen numër 15. Ishte krye familjari që e ka gjetur kur shkëtyr pas një vitin nga Greqia ku ishte emigrant dhe denoncoi rastin në polici. Ndërko, bashkëshortja e ti jetonte vetëm e djalin e tyre. Kam korespondentin, gazetarin dhe kolegun tim një kohësisht Roland Beshira për në dhënë më te për detaje. Roland, unë përshëndes, një ngjarje tjetër rënd, por çfarë dim zyrtarisht të paktën apo edhe duke qenë se je pikërisht në banesën ku është gjetur kjo foshnje në valigje, çfarë ke mundur të mësosh ndoshta nga prononcimet e fqinjve aty pranë? Tani fillimisht duhet themi që kemi të bëjmë me një ngjarje vërtet shumë perënd, është një ngjarje anormale, por e kryer nga njerëz, nga një njerëz anormal i karakterizuar se vuante nga sëmundje të rënda të shëndetit mendor. Jam pikërisht në banesën e çiftit Hasimllari. Ka qenë në krye familjari zoti Klodi Hasimllari, i cili rreth orës 02 të natës ka bërë denoncimin në polici pasi ka konstatuar se në një valigje e futur në dollapin e rrobave është gjetur një pra të e quajtur e pazakont një trup pothuajse i dekompozuar foshnje. Bëhet fjalë pra se bashkëshortja e tij 40 vjeçë që vuante nga sëmundje të rënda të shëndetit mendor mund të ketë kryer një lindje rreth një muaj më parë, dhe për ta fshehur, ajo e ka mbyllur foshnjën e porsalindur në një valigje dhe e ka futur në dollapin e rrobave. Bashkëshorti ka deklaruar në polici se ai prej një viti jetonte në Greqi, është kthyer para një muaji dhe vetëm era e rëndë ka detyruar atë që të kërkonte nëpër shtëpi se nga vinte kjo aromë rënd. Dhe aty ka bërë dhe konstatimin e durë. Gjithashtu, policia bën me dije se foshnja është e gjinis mashkull dhe do të jetë mjekësia ligjore ajo që do të japë një version përfundimtar. Kemi të bëjmë me një lindje zakonshme, kemi të bëjmë me një abort të pavullnetshëm apo me një abort të provokuar. Por, ajo që dije deri tani është se bashkëshortja e çiftit Hasimllari jetonte në këtë banesë së bashku me fëmijën e saj 15 vjeç dhe ky që vuan nga sëmundja e rënda autizmit. Nga deklarimet që ju kemi marrë disa fqinjve, megjithëse të rezervuar dhe për shkak se siç e përmendëm sipër, kemi të bëjmë me një grua që vuan nga sëmundja e rëndë e shëndetit mendor tregojnë pak të rezervuar. Megjithatë, ata pohojnë se muajt e fundit gruaja pothuajse nuk dilte fare nga banesa. Ajo atë e shihnin shumë rrallë të dilte vetëm se, me djalin e Roland, saj. Roland, ndoshta duhet tregojmë edhe pak të kujdesshëm edhe me terma, do të thënë sëmundja e rëndë, kam përshtypjen se nuk është me vend për ta përdorur paktë me çrregullimet të spektrit autik për fëmijën. Po ndërkohë të pyes sepse edhe niset ma thoje në vijim që nuk është vënë re shtatzani për gjatë gjithë këtyre muajve e zonjës në fjalë, për shkak se ajo ka qëndruar e mbyllur brenda në shtëpi? Po, ka qëndruar e mbyllur në shtëpi dhe e kam parë shumë, mos 2-3 muajt e fundit e kam parë shumë rrallë që ajo të dilte dhe të shkëmbej me në një fjinë për shkallët e apartamentit. Ndërsa, zyrtarisht, nga policia, nga prokuroria, por dhe nga drejtoria e shëndetit mendor, duhet se ajo është kartelizuar prej disa vitesh. Një mjek ka përmendur edhe faktin që është në dyshim nëse ajo merrte mjekimin apo jo, apo kishte refuzuar mjekimin. Po gjithsesi, këto janë detaje që i përkasin një hetimi të mposhtë, të mëpasëm. Ajo që deri tani dihet është se foshnja të paktën është gjetur pothuajse e dekompozuar në valigje, që për hetuesit tregon se ajo ka të pak një muaj që mund të ketë lindur. Po mirë, Roland, nga informacionet që ti ke, ka dhënë dëshmin në polici zonja në fjalë? Dhe është mundur të zbardhë dhe diçka nga dëshmia e saj? Zonja në fjalë është marrë në pyetje, por janë të padobishme për hetimin pasi si pas policisë përgjigjet e saj kanë qënë të qartura, nuk vlen asnjë gjë për hetimin. Tani do të vazhdohet të merret në pyetje, ndoshta nëna e saj dhe i vllajt, të cilët kanë qenë të vetmit persona sipas deklarimit edhe të fqinjëve këtu që ata që hynë dhe dilin nga shtëpia e saj. E kuptoj, jo, te kjo pjesë desha të dilja, nëse familjarët janë prononcuar apo kanë dhënë dëshminë e tyre në polici.
deri tani është marrë në polici zyrtarisht vetëm bashkëshorti i saj. Në më vonë do të jetë prokuroria ajo që do të marrë në pyetje, domethënë nënën edhe vllajën e kësaj. Fshinjët çfarë kanë deklaruar? Kam parë diçka të dyshim, ndoshta nga kontakti i përditshëm, nga një rutinë e përditshme mes fshinjësh, i ka vënë kanë vënë re diçka tek zonja apo? Deri tani të gjithë kinjë që ne pak një kemi marrë dhe jashtë kamere, pasi tash ata tregojnë shumë të rezervuar në dhënien e deklarimeve të tyre, ata deklarojnë se nuk kishin vënë asnjë gjë, asnjë diçka të pazakontë. Ajo, domethënë, përveç faktit që dilte shumë rrallë 2-3 muajt e fundit, gjithë gjërat e tjera i kryente sipas një rutine të përditshme. Por duhet të përmendim edhe faktin që ajo tregoi pak e distancuar dhe fqinjët madje thoshim të distancuar nga ajo. Dhe nuk është nuk dinin shumë gjëra. E qartë, Rolando, unë falenderoj për këto detaje dhe për këto raportim të drejt për drejt, edhe pse është një ngjarje e tmerrshme në fakt, por që fatkeqësisht ky është realiteti. Të përshëndes dhe të urojmë punë të mbarë.